Monarkia shqiptare e viteve 1928-1939 mbledh historianët, familjen mbretërore dhe admirues të saj në Akademinë e Shkencave, ku është promovuar dhe libri më i ri që hedh dritë mbi faktet e reja në lidhje me mbretin Zog dhe qeverisin e tij, si dhe sjell analiza profesionale shkencore të 17 shkencëtarëve të historiografisë. Në lidhje me këtë periudhë, ende të paqartë në historinë e popullit shqiptar. Sigurisht është vlerësimi është shkencësisht larg këtyre klisheve politike dhe do thoya që studimi është shumë serioz nga pikpamja shkencore. Kështu që analizat janë krejtësisht në një sens të procesit të shtetëformimit dhe zhvillimit ekonomik, social, kulturor Shqipërisë në këtë periudhë. Do thoya që ka kontesa shumë interesante për procesin e rritjes në gjegjes kombëtare gjatë periudhës dhe rritjes fuqizimit të institucioneve kombëtare, ka për marrëdhënien ndërkombëtare të kësaj periudhe, ka për edhe për trajtimin e minoriteteve në këtë periudhë dhe procesin e zhvillimit të tyre. Ka për zhvillimit e arsimit, proceset e zhvillimve ekonomike, si reforma agrare e tjerë, dhe janë këndvështime të reja. Ndërkaq, Prinz Leka e vëtheksin jo vetëm në rishikimin dhe rishkrimin e drejtë e historisë, mbi fakte dhe dokumentat jashtë ideologjizmës komuniste, por edhe të gëruajtja identitetit kombëtar për mes analizimit me paansi të historisë më të hershme të kombit shqiptar. Mbretëria ka qenë një projekt të pambaruar. Ne kemi fatë të mos ri shkrim historinë, po të largojmë historien nga ideologjitë të vjetë politike. Jam shumë kërnar që jam nipi e mbreti Zog, po kam besim që me vazhdimësin, mbështetjen historianëve, jo vetëm të shqiptarëve, po edhe ndërkombëtarëve, do kemi të gjithë hapësirët të vazhdojmë dhe të punojmë me një vizion të qartë, jo vetëm për historinë të mbretërisë, po edhe historitë më të lashtë, të mbrojmë identitetin kombëtar. Në këtë promovim merrnin pjesë historian nga qendra e studimeve albanologjike, përfaqësues të Fakultetit të Historisë në Universitetin e Tiranës, zëvendës ministri i mbrojtjes Spahia, botuesja e librit Irena Toçi e të tjerë. Sipas historianëve ka ende shumë për të thënë mbi periudhën e mbretërisë, sa u takon marrëdhënieve ekonomike, kulturore, formimit të shtetit dhe diplomacisë në kohën e mbretit Zog.